Në atmosferën e qetë të Alanjas, larg nga zhurma e qytetit dhe kaq pranë natyrës, ndodhet Per Delta Resort, i përshtatshëm për të gjithë familjen, e sidomos për të vegjlit, ku do të gjejnë një botë porallash. Nisoni në datën 7 korrik dhe përjetoni një eksperiencë gjithëpërfshirëse për vetëm 649 euro për person. Rezervoni vendin tuaj në 069 70 13 13, klikoni në vas.al ose çdo agjenci Vas Member. Join us, love us.